Ka startuar në Pogradec kompeticioni i voleybollit për femra në RR, një bashkëpunim i Federatës Shqiptare të Voleybollit dhe Bashkisë Pogradec. Sipas Klevis Cane, drejtori i klubit Shumë Sportësh në Pogradec, në kompeticion marrin pjesë 8 ekipe, 7 nga vendi dhe 1 nga Kosova. Ky kampionat ka qenë i planifikuar për të organizuar në fillim të shtatorit, ashtu si dhe premtuam me mbajtjen e fjalën. Aktiviteti është në nivel kombëtar, ku organizatorët është Bashkia Pogradec, klubi Shumë Sportësh në bashkëpunim dhe me Federatën e Voleybollit. Gjithsej ekipe janë 8, kanë ardhur nga Elbasani, Librazhdi, kanë ardhur nga Divjaka, nga Partizan, nga Tirana, gjithashtu është një ekip nga Kosova. Shpresoj në ditën e parë të vazhdojë sa më mirë. Ky aktivitet do jetë për 2 ditë. Atëre janë menduar përfituesit për vendin e parë, dytë dhe tretë për krah kupa dhe certifikata që do jepen. Është menduar edhe një premje, sepse duke dhënë premje eventi bëhet sa më emocional dhe më i fort. Për Lazi Kërxhallin, trajneri i voleybollit për femra në Pogradec, sportet të tilla reaktive mbajnë gjallë qytetin, por sipas Kërxhallit duhet më shumë punë që ato të nxjerrin në pa vlerat e sportistëve, qyteteve që përfaqësojnë, por edhe krijimin e ekipeve edhe më të mira. Të ketë frymën e bashkëpunimit, të fair play-it dhe të japim jetë gjallëri qytetit Pogradecit dhe nëpërmjet këtij turneu dhe të gjithë vajzave që luajnë voleybol në gjithë Shqipërinë. Vajzat janë gati për stadin e tanishëm, por ne pretendojmë që të shkojmë shumë lart. Kështu që ky është fillimi. Vajzat janë relativisht me moshë të re, por e përgjithshme është kjo që na kanë ardhur ekipe edhe nga Librazhdi, nga Elbasani, nga Korça, nga Tirana, pra ka një gjithë përfshirje që kjo do të jetë si dallëndyshe e rikthyer përsëri në falet e vjetra. Dhe unë i kam falënderuar gjithë ekipet në fjalën e hapjes për pjesëmarrjen. Dhe sigurisht me këtë i bëjmë dhe një apel Federatës Shqiptare të Voleybollit, do të jam i përparësi këtij sporti në të gjithë Shqipërinë në mënyrë që ne të ndjehemi mirë dhe rinia të ketë mëse të merret me një aktivitet që është mjaft atraktiv, që i shërben edhe turizmit, zhvillimit turizmit në Pogradec dhe më gjerë në gjithë Shqipërinë. Pra, futet në sportet e rekreacionit. Dhe kjo është kënaqësia jonë që ne po rritim të rritim një rini të shëndetshme, që të merret me aktivitete fizike jashtë atyre normave të gabuara që ne nuk i pranojmë dot sot në shoqërinë tonë që ku ne jetojmë. Kampionati do të zgjasë 2 ditë dhe në fund 3 ekipet më të mira do të vlerësohen me çmime.